Në një shoqëri e cila sa vjen dhe bëhet më egoiste, ka ende bashkësi njerëzish të cilët bëjnë çmos për të qëndruar sa më larg këtij efekti grykës, i cili po ftoh qeniet njerëzore. Një shembull i tillë ekziston. Një grupim njerëzish kanë arritur të ruajnë të plotë fshatin e tyre të origjinës dhe kanë rindërtuar atë të pacënuar fare pranë qendrës së Tiranës. Këta janë anëtarët e minoritetit sllav të Gollobortasve. Lagja, ku ata kanë ndërtuar nga e para fshatrat e tyre, quhet Kodra e Priftit. Çdo lagje ka emrin e fshatit të origjinës. Hamdi Kurti, banor në njërën nga lagjet, na shoqëron në Gollobordën e Re. Zdravo, zdravo. Zdravo. Kako se Kje si ti Bravo, të do. Pjesa më e madhe, mbi 20 shtëpi, janë nga fshati Steblev i rrethit Dibrës. Për herë të parë kanë ardhur nga vitet 93. E në vazhdim, duke filluar, duke ndërtuar, duke ardhur, me shkëputje. Të gjitha familjet janë nga një fshat. Siç kemi qenë të vendosur atje, jemi edhe këtu. Stebleva është njëra nga lagjet fshat që gollobordasit kanë krijuar në Tiranë. Ata kanë edhe të tjera bërthama identiteti, të ruajtura po kaq mirë. Këtu jemi në një pellg ku ka banorë nga Ostreni i Madh, të cilët kanë ardhur po nga mas viteve 90 dhe kanë krijuar jetën e tyre, shtëpitë e tyre dhe kalojnë shumë mirë. Këtu ka nga Ostreni rreth 10-12 familje janë të sakta që janë që banojnë këtu. Këto janë vetëm dy nga lagjet fshat të cilat mund të cilësohen të pastra, pasi ekziston edhe Golloborda mikse. Këtu jemi në një zonë mikse në që banojnë nga Golloborda, ku ka nga Klenja, nga Trebishti, nga Ostreni, kryesisht. Ja këtu përballë kemi nga Stebleva. Këtej në krah tjetër kemi nga Klenja. Lart kemi nga Trebishti. Po këtej kemi përsëri nga Golloborda, po mikse, siç është komplet pellgu, të cilët kanë ardhur mas viteve 90. Kalojnë shumë mirë si të gjithë tjerët dhe traditat i mbajnë zakonet siç kanë qenë në Gollobordë dhe këtu. Puna në krijimin e Gollobordës qytet nuk përfundon këtu. Në këto lagje, gollobordasit ruajnë të fortë dialektin e tyre me origjinë sllave. E, a ke punë në danas? Mogu, mogu. Ke bish? Hiç, nuk ka se na. Ne dostën si do shkojmë. Përpos infrastrukturës, gollobordasit kanë krijuar dhe oazet e tyre të relaksit. Ky është lokal në lagjen tonë, pjesa më e madhe e zonës të Bërdeth janë nga komuniteti jonë dhe mblidhemi këtu, bisedojmë nga komuniteti i Gollobordës. Në veçanti janë më tepër steblevas, ku çdo ditë këtu mblidhemi, informohemi për problemet e zonës, për bashkëfshatarët e për shumë probleme të tjera. Edhe mbi të gjitha pim kafen e dashamirësisë ndërmjet bashkëfshatarëve tanë. Edhe mbi të gjitha çmallemi dhe i ruajmë edhe flasim edhe për traditat, për ruajtjen e tyre, jo vetëm për brezat tonë që jemi në këtë moshë, por edhe për t'ia transmetuar këto tradita brezave të ardhshëm. Por si kanë arritur këta njerëz të jenë bashkë, madje deri aty sa të mos ndërrojnë dhe komshiun që kanë patur në fshat? Ilias Tamizi, banor i lagjes Steblev, ka një përgjigje. Ne shpijat i kemi filluar në vitet 93-94. Pastaj kemi ardhur në vitin 96. Ne jemi një 20 familje këtu, po nga një fshat, që është kjo rrugica këtu. Edhe njëri mas tjetrit, duke u bërë njëri shkak, siç ka qenë Andiu i pari këtu. E me radhë pastaj u ngulëm këtu. Këtu kemi kriju mundësi jetese, jo keq, që është e vërteta, përderisa shpijat i kemi bërë pak a shumë. Normale, kemi shkëmbime dhe komshilluk edhe me njerëz tjerë që kanë ardhur nga rrethet e tjera, po shkojmë shumë mirë. Veshjet ose ceremonitë e dasmave akoma i ruajmë, edhe me kënaqësi shumë të madhe. Gollobordasit e Tiranës janë njerëz që pëlqejnë të mos ngatërrohen me grupime të tjera të popullatës, por ata njihen si njerëz të paqëm. Besim Cenoaliaj na rrëfen se si kështu dalëngadalë, po rritet varieteti i gollobordasit qytetar. Ne gjetëm këtu një ngrohtësi shumë të mirë, bile ndoshta.